që është se rastin që t'i uroj themelimin ushtrisë të Kosovës si vendese parlamenti i Kosovës. Është një moment i veçantë që në një datë, në një moment të tillë historik, kur përfundimisht Kosova po ndërton në shtyllën e saj të rëndësishme të shtetësisë, siç është ushtria, të kthehemi mbrapa dhe të kujtojmë gjitha të burra gratë të cilët kanë bërë të mundur lirinë e Kosovës, gjitha të burra gratë të cilët kanë bërë të mundur një ëndër shekullore të shqiptarëve, nëse ta kenë realitet, ta kenë ushtrinë e tyre. Nuk ka privilegj më të madh. Dhe një ushtri nuk mund të jetë më ndëruar. Rallë do të ketë një privilegj, një ushtri e krijuar, siç po krijohet nëse kjo jona, e në themelët e saj, në bazën e saj, që kjo ushtri do të ketë, e që do të jetoj përjetësisht, sa të jetoj shteti i Kosovës, dhe sa të jetoj kombin këtu, në themelët e saj ushtrije, gjithmonë, regrutët që do të vinë gjenerat gjenerate të kujtojnë me lavdi e respekt, se komandanti pari kësaj ushtrie ka qenë Adem Jashari, komandanti i Kosovës. Lëm për ata dje me vajza që do të regrutohen, lëm për ata dje me vajza që do të veshën në formën ushtrisë Kosovës, në tarmë, në tarmë. Lëm për ata të cilët historinë të yrë, atë institucion ku të shkojnë, edhe fejnë mrapa, shojnë që janë trashëgimtarë të një historie të lavdishme. Ushtria Kosovës dhe tjetë trashëgimtarë, ose themelit e sa janë qindra mira herojtë Kosovës, qindra mira invalid luftës, e minja veteran të cilët kanë bërë të mundë, kanë punuar, kanë luftuar, jenë angazhuar, edhe pas luftë kanë punuar, e nuk e ndalët për të asilur këtë ditë rëndësishme kompito, këtë moment rëndësishme, një të të mëjtë. Nesër është për vjetori i rrëmjës, si një komandanti të madhe të shquar, një burri i cili po ashtu është zemra e kësaj ushtrie të re, nëse që do të krijohet, sepse në gjakun e tij e 40 dëshmorëve të tjerë është krijuar dhe po krijohet ushtria e Kosovës, ka fjalën për komandant Muniz Vasiliçi. Ne si kom gjithmonë kemi planifikuar ditë të individuale në shërbim të fitoreve të shtetit tonë dhe të kombit tonë. Dhe të lejë të kërë. Aja që duha të shqyzërasin, gjithashtu them, ju të ndëruar intelektual të kërë qytetit, njerës të liseve të ndryshme të cilët kemi ndarë mendje për tituar këtu në kërë qytet, të angazhuar në punët dhe tyrat e juja, keni marrë një përgjësit madhe, fisnike e të rëndësishme, barën e ndërtimit e shtetit tonë. Ju të ri, më shumë se kur vendi juaj ka nevoj për ju. Ne kemi nevoj për energjitë e juve të reja. Intelektualë të ndëruar, ne kemi shumë nevoj për profesionalizmin e juaj, eksperiencën e juaj. Vendi ka nevoj për gjithë ne. Kosova sot, më shumë se kur ka nevoj të bashkimit energjive pozitive, për ta quar edhe një hapë më të tje shtetin të orë. Ne për të marim vendim, nuk i piskasim vendimit, për i qëndrojmë vendimit. Dhe për shtë rësisht, slogani ju në themeluar, që nga themelimi nismes, ne mbajmë fjale. Sepse edhe nuk e japën shpesh fjale. Ne mbajmë fjale, në të gëjmë sigur që duhet me mbajmë fjale. Qëndrimet, politike, tonat, nuk janë me kalkulime të ngushta partijake ditore. Ne kemi fut debatin thellë me anë strukturave të partisë për të nxjerrë ide sa më të mirë për vendin. Dhe jo rastësisht idetë tona përqafohen dhe kthehen si politika shtetërore. Sot nuk ka asnjë vendim as i qendrim që mirë në Republikën e Kosovës pa frimen e nisën social-demokratët, pa njerëzit e nisën social-demokratët Kosovës. Jo lartë, në zgjedhjet e ardhme, fjalën kryesore do ta ketë nisma social-demokratët.
se nisma tash vërtet ka zhuar korreshin e secilit qytetar dhe ka hapur dyert për elektoratin e përgjithshëm në Prishtinë, ku secili antar ndihet i vlerësuar dhe mund të jap kontributin e tij në nismën social-demokrate. Qytetarët e Kosovës dhe Prishtinës në veçanti tashme kanë kuptuar se nisma është një parti e mirëtët social-demokrate që angazhohet për një Kosovë ku mbizotron rendi dhe ligji, ku barazia sociale u takon të gjithë qytetarëve, pa dallim, dhe arsimi cilësor është objektiv, ku fëmijë të rriten të lumtur, të drejtat e punëtorëve afirmohen, ku nënat dhe baballarët tanë pensionist trajtohen dinjitetshëm, aty ku mbrohet dhe përkrahet prodhimi vendor. Programi Nismas dita ditës po zbatohet suksesshëm në dikasteret që Nisma drejton në qeveri dhe politika tona me orientimin social-demokrat kanë marrë drejtimin e duhur si në arsim, mirëqenie sociale e poshtë dhe në tregti dhe industri. Studimi ynë është që këto parimet i shtrim edhe në nivel lokal të qeverisjes, me qëllim që të jemi sa më afër qytetarëve dhe të ofrojmë mbështetje direkte në zgjidhjen e problemeve ditore me të cilat ata ballafaqohen. Politika në vendin tonë ka nevojë për ide dhe vlera të cilat vendosin qëllime dhe standarde të organizimit politik dhe që ballafaqohen me problemet e shoqërisë, identifikojnë dhe bashkojnë interesat e qytetarëve, mbledhin propozime që shërbejnë të mirë të organizimit të shoqërisë dhe më pas i vënë në zbatim. Ky pra është modeli ynë i një partije të vetme i cili ka në qendër qytetarin, mirëqenien dhe perspektivën e tij. Dhe kjo është nisma social-demokrate, dhe kjo jemi ne. Ne kemi qëndrimet tona për të gjitha këto procese, prandaj dhe jemi këtu që detyrat dhe përgjegjësit t'i marrim si parti politike. I nderuar kryetar Limaj, sot jemi mbledhur këtu që të konfirmojmë se nisma në të ardhmen do të jetë faktor edhe në skenën politike në Prishtinë. Dhe kështu siç është duke u forcuar, çdo ditë më shumë do jemi pres të proceseve politike në kryeqytet.